Mirë po edhe nga dita a dytë, ku ka mundësi më shumë të diskutohet në grupe, të punohet, edhe në fund qëllimi është që të kemi disa rekomandime konkrete, se cilët janë hapat e ardhshëm që duhet të ndërmire nga institucionet. Edhe arsyeja se pse ky do të finalizohet pikërisht në këtë ditë është për shkak se këtë workshop i kam paraprirë edhe disa takime paraprake me shoqërinë civile, kështu që në këtë ditë ky dokument pune do të finalizohet me aprovimin e të gjithë shoqërisë civile pjesëmarrëse në këtë punëtori dhe më pas ai do t'ju dorëzohet institucioneve për të ndërmarrë veprime konkrete, të cilat janë si rekomandime të cilat dalin nga ana jonë në bashkëpunim me të gjithë pjesëmarrësit. Duket se po bëhet një punë mirë në fakt, edhe normalisht mendohet edhe për më tej dhe pastaj kjo është më e rëndësishmja e gjitha kësaj. Ndoshta e përfshin edhe samitin, po kështu jashtë asaj si shikon, ne jemi në shoqëri diskriminuese. Po realisht ose raciste, nëse mund ta quajmë kështu. Unë mendoj se tash kjo gjykuat në bazë të secilit person, mirë po në përgjithësi mendoj se jemi shoqëri diskriminuese fatkeqësisht, edhe për këtë arsye ekzistojnë edhe gjitha këto aktivitete, gjitha kjo punë institucioneve, sepse në rast se nuk do të ishim realisht, nuk do të kishte nevojë për kaq shumë punë dhe angazhim që të luftohet diskriminimi. Kështu që mendoj se po, mirë po jemi duke ecë përpara dhe duke ndërmarr hapa pozitiv në këtë aspekt, mirë po diskriminimi ekziston. Në këtë aspekt nuk duhet punohet vetëm me komunitetet romashkali dhe egjiptian, mirë po duhet punohet me gjithë shoqërinë, si dhe mendoj se shumë e rëndësishme edhe përfshirja dhe pjesëmarrja kudo e përbashkët edhe pjesëtarëve të komuniteteve romashkali dhe egjiptian dhe edhe gjitha komuniteteve tjera të Kosovës, sepse vetëm në këtë mënyrë mund ta shohim se sa të ngjajshëm jemi, sa pak kemi dallime dhe veç në këtë mënyrë luftohet diskriminimi. E kuptoj, a mund vinë njerëzit aty, ato që kanë interes, le të themi, ta ndjekin këtë summit nga afër apo është vetëm për zgjedhja që bëhet, le të themi, për ato që duhet jenë aty? Po, kësaj radhe ne kemi bërë, do thot, më shumë e ftesa, për shkak se ka qenë summit i nivelit rajonal dhe normalisht që ka grupe punuese, panele, kuptoj. Ka shumë është i kufizuar, për shkak se pjesëmarrja është edhe më e madhe dhe çdoshu që të kombinojmë pjesëmarrësin nga rajoni, ashtu edhe nga vendi. Mirë po, ne do ta përcjellim gjithkuan në rrjetet sociale dhe do të kenë mundësi që të gjithë që ta shohin. Do të jenë të informuar për gjithçka që do të diskutohet. Mirë, neve veç na mbetet ju urojmë që gjithçka të shkojë mbarë dhe të keni sukses në punën tuaj. Faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit. Ishte kënaqësi edhe. Faleminderit shumë. Mirë, tani pas